Lerta Deliu Kodra ka paralajmëruar dinamizëm më të madh të opozitëbërjes së PDK-s. Deputetja Deliu deklaroi se aktualisht Kosova ndodhet në pozicion të keq politik, duke përfshirë edhe prishjen e raporteve me aleatët. Opozita do të jetë më aktive, PDK-ja do të jetë më aktive, Kosova është në pozicion më të keq. Të gjitha opozita, qytetare, shoqëria civile, sepse është më çështje e partisë por të gjithëve, tha Deliu. Sanksionet e SBA-s dhe BE-s ndaj Kosovës sipasaj do të vazhdojnë edhe më tej gjatë vitit. I dërguari amerikan për Ballkanin Perëndimor ka raportuar të martën në Kongresin Amerikan. Raportimin e tij Escobar ka filluar në Komunitetin për Punët e Jashtme duke paraqitur raportin për Ballkanin Perëndimor, ku ka folur për situatën në Kosovë dhe raportin e saj me Serbinë. Për Escobar, marrëveshja e arritur në orë me 18 mars në mes të Kosovës edhe Serbisë paraqet një mundësi të madhe për të dy palët. Marrëveshja e orit siguron mundësi për të dyja vendet për të krijuar një marrëveshje pasore dhe hapjen e një dere drejt integrimit evropian. Marrëveshja kërkon njohjen nga Kosova dhe Serbia, njohjen e simboleve, diplomat, targat. Kosova marrëveshjen ja kërkon zbatimin e marrëveshjes për themelimin asociacionin të komunave serbe, shprehur Escobar. Kryetari i LDK-s Lumir Abdigjiku e ka quajtur mirim të politikëbërjes deklaratën e ministres së punëve të jashtme Doniga Gërvalla, e cila tha se Bashkimi Evropian është tigër prej letre. Kjo është mirim i politikëbërjes, është mirim dhe fatkeq, fatkeqësia më e madhe që i ka ndodhur Kosovës, mënyra se si është hudhëhequr politika jashtme në këto 3 vite, tha ai. Abdigjiku tha se nga komunikatat që LDK-ja ka në Evropë tallen me deklaratat e Gërvallës dhe po ashtu qeshin me to. Prej komunikimeve që i kemi në Evropë, diskutimet e Doniga Gërvallës janë objekte talljeve brenda akord diplomatik evropian. Mesazhet janë tallëse, mërziten e qeshin, tha ai. Me ardhjen e dronëve turq baraktar në Kosovë, forcat e sigurisë së Kosovës dita ditës janë duke profesionalizuar, si dhe duke kompletuar edhe me armatim të nevojshëm. Kështu kanë vlerësuar njohësit e fushës së sigurisë në vend, Nureddin Ibishi, Avni Islami. Islami tha se ardhja e dronëve është një lajm i mirë për shtetin e Kosovës. Është një lajm i mirë për shtetin e Kosovës si dhe për banorët e Kosovës që ushtria jon po vjen dita ditës duke profesionalizuar, duke bler e duke kompletuar me armatim dhe logjistikë të nevojshme. Megjithëse FSK-ja është ushtri dhe nuk është një forcë që merret vetëm me shuarjen e zjarreve e tjerë. Por sot FSK-ja jo vetëm që është pajisur me dron, por është pajisur edhe me armë të tjera dhe synimi sa është antarësimi në NATO, ka thënë Islami. Senatori amerikan Chris Murphy bëri thirrje Kosovës dhe Serbisë të angazhohen për shtensionimin e situatës në komunat e veri përmes organizimit të mbajtjes së zgjedhjeve të reja. Në intervistë për Zërin e Amerikës, ai theksoi se një sër masash si mbajtja e zgjedhjeve të reja në komunat e banuara me shumicë serbe, pjesën veriore të Kosovës, tërheqja e njësive speciale dhe lirimit të arrestuarve do të çojë në uljen e tensioneve dhe tha se Serbia duhet të inkurajojë banorët serb të marrin pjesë në zgjedhjet dhe të mos ndërhyjnë në procesin zgjedhor. Senatori Murphy u pyet për vendimet e SBA-ve për të sankcionuar shefin e zbulimit të Serbisë Aleksandar Vulin, zyrtar prorus i Serbisë, i afërt me presidentin serb Vučić. Nëse Serbia me të vërtetë do një të ardhme si pjesë e Evropës, nuk mund të ketë shefin e zbulimit të angazhuar në koordinim të hapur me rusët, deklaroi senatori amerikan. Kreu i ekipit negociator të Kosovës Besnik Bislimi ka folur për takimin që ka pasur dje në Bruxelles me emisarin slovak Miroslav Lajçak. Bislimi ka thënë se tema e parë që kanë diskutuar ka qenë plani sekuencimit të zbatimit të marrëveshjes së orit. Ai ka thënë se Kosova ka vërejtje për draftet që janë prezantuar nga Miroslav Lajçak për sekuencimin me arsyetimin se është selektiv dhe lëanash disa pjesë të rëndësishme të marrëveshjes bazike. Ai ka thënë gjithashtu se kanë tentuar një takim trilateral, por që fatkeqësisht s'ka ndodhur. Krye negociatori i Kosovës u shpreh se i ka listuar BE-s të gjitha kërkesat dhe obligimet që mendojnë se duhet të bien edhe mbi palën serbe dhe që duhet të konkretizohen përmes planit të zbatimit dhe se po presin hapat e radhës. Plani i sekuencimit kërkon takim të nivelit të lartë sepse qartazi krye negociatorët s'mund të përfundojnë këtë proces në mënyrë të suksesshme, deklaroi Bislimi. Dita e sotme pritet të jetë ndër më të nxehtat deri më tani, duke arritur temperatura deri në 43 gradë Celsius. Ndikimi masave ajrore të nxehta dhe orët e gjata me diell do të bëjnë që termometri të arrijë rekorde. Për shkak të depërtimit të anticiklonit afrikan, moti për gjithë javën parashikohet me diell në të gjithë territorin si dhe rritje të ndjeshme të temperaturave si në vlerat minimale ashtu dhe ato të mesditës. Vlen për të theksuar se kjo pritet të jetë vala e parë të nxehtit, pasi për disa ditë temperaturat pritet të jenë në disa gradë më të larta mbi mesatarin mujore klimatike të vendit tonë.
E gjithë kjo situatë vjen si pasojë depërtimit anticiklonit afrikan, i cili krijohet në gjerësi gjeografike subtropikale duke sjellë me vete masat ajrore të nxehta nga shkretëtira Saharas. Këto masa ajrore duke kaluar mbi detin mesdhe, marrë një sasi të konsiderueshme lagështire duke bërë që ndjesia reale temperaturave për njerëzit të jetë disa gradë më lartë sa ajo e matur në kafazin meteorologjik. Në rrugët e mbushura plot me turist gjatë muajt maj, shumica e tyre që janë akomoduar në struktura turistike kanë qënë Gjerman. Instat bëri të ditur në njoftimin e strukturave akomoduse, se 9.1% e vizitorve jo rezistent në muajnë maj ishin nga Gjermania. Shtetasit nga Gjermania ishin të dytët pas atyre të Kosovës me 12.7%. Instat raporton të ketë shifër shtetasit të huaj që qëndojnë në strukturat akomoduse turistike. Të tretët ishin italianet me 7.8%. Të ndjekur nga polakët me 3.4% dhe anglezët me 2.9%. Në maj turizmi ka shënuar një kulm turist sipas të dhënave të Instat, duke shënuar një rritje të ndjeshme si të numrit të vizitorëve, ashtu edhe të net qëndrimeve. Numri vizitorëve gjithsej është rritur me 38% në krahasim në majin 2022. Gjatë muajit maj 2023 shënuar rritje numrit të vizitorëve gjithsej me 38% krahasuar me majin 2022-shit. Numri vizitorëve jo rezistent, të cilët janë akomoduar në rajonin e jugut, ka shënuar rritje më të lartë me 2.5 herë. Në zonat të bregdetare, ky tregues është rritur me 98% krahasuar në të njëjtin periudhë të vitit të mëparshëm. Numri vizitorëve jo rezistent, të cilët janë akomoduar në hotele dhe akomodime të ngjashme, ka shënuar një rritje me 45%. Bashkimi Evropian është nga mbështetësit më të mëdhenj të financiar të Ballkanit Perëndimor. Por të dhënat analizuara për vitet 2007 dhe 2020 nga Instituti Ndërkombëtar i Vienës për studime ekonomike tregojnë se Shqipëria kishte përfitimet më të ulta. BE-ja ka qenë aktive në rajon me mbështetje buxhetore, e cila përfshin transferat e drejtpërdrejta financiare për organet publike dhe kompanitë private të vendeve partner, të cilat në këmbim u kërkohet të kryejnë reforma të zhvillimeve të qëndrueshme. Mbështetja totale buxhetore e konsumuar për Ballkanin Perëndimor dhe Turqinë dhe vendet e partneritetit lindor nga BE-ja arriti në 2.4 miliardë euro në 2020-ën. Ndarja e angazhimeve sipas vendeve tregon se Turqia mbetet marrësi më i madhi i mbështetjeve buxhetore të BE-s, për sa i përket vëllimit, 42% e mbështetjes totale të alokuar për rajonin në vitin 2020 e ndjekur nga Serbia 16%. Nivelet më të ulët të mbështetjes buxhetore ju ndan Shqipërisë dhe Kosovës, përkatësisht 2.3% dhe 2.5%, thuhet në studim. Në vitin 2007, Shqipëria kishte marrë 6% të mbështetjes buxhetore, duke ja kaluar malit të zi dhe Maqedonisë së Veriut. Në të dyja periudhat e marra në shqyrtim, Serbia është vendi rajonit që ka arritur të tërheqë më shumë fonde. Së fundmi, Komisioni Evropian konfirmoi se ka ndërprerë përkohësisht rimbushjet ndaj autoriteteve shqiptare për shpenzimet e kryera në kuadër të programit i part 2, një program për bujqësin i cili pritet të rriste ndihmën në masë 146 milion euro. Pas Amerikës dhe presidenti francez Emmanuel Macron bat të njëjtin qëndrim kundër Rusisë, lideri francez theksoi se vendimi i anshëm nga Rusia do të ketë pasoja domethënëse për vendet e lindjes së mesme, Afrikës dhe Azisë, që mbështeten me marrëveshje. Ata që dyshojnë për sinqeritetin e Putinit dhe për kushtimin e tij ndaj të mirave të përbashkëta, përgjigjja është shumë e qartë. Ai vendosi të përdorë ushqimin si armë dhe mendoi se ky është një gabim i madh, tha Macron. Nga ana tjetër, presidenti rus Vladimir Putin u shpreh se marrëveshja e grurit do të rinovohet vetëm nëse Perëndimi do të heqë sanksionet e vendosura Rusisë. Vazhdimi i marrëveshjes së grurit ka humbur çdo kuptim, prandaj ne kundërshtuam vazhdimin e mëtejshëm. Në vend që të ndihmonte vendet në nevojë reale, Perëndimi përdori marrëveshjen e grurit për shantazh politik dhe përveç kësaj e bëri atë një instrument pasurimi për korporatat, spekulator në tregun global të grurit, tha Putin. Ish ambasadori britanik në Jugosllavi thot se deputetja britanike Alisa Kearns po krijon bindje të gabuara kryeministrin të Kosovës Albin Kurti. Observimet e Rebecca Westit për tendencën angleze që të marrë anë në Ballkanin Perëndimor ende janë të vërteta dhe nuk ka një shembull më të mirë për këtë se Alisa Kearns, kryesuesja e Komitetit për Punë të Jashtme. Ajo natyrisht ka të drejtë për opinionet e saj, por është çështje tjetër nëse pikpamjet e saj partizane se dikush që ka pozicion të rëndësishëm e shtyn kryeministrin Albin Kurti të besojë se i ka mbështetjen ndërkombëtare për rezistencën që po bën ndaj kompromiseve.
ose të pres një marveshje më të mirë nga SBA dhe BE. Kujtojmë se deputetja britanike Kearns ka mbështetur vazhdimisht kryeministin Kurti në lidhje me veprimet e tij në veri të vendit. Ajo bëri bujë para disa javësh kur pretendoi se Serbia kishte futur armë përmes autoambulancave nëpër kisha, teksa KFOR kishte mohuar këtë pretendim. Kongresmeni Republikan Thomas Kean, duke kritikuar administratën e presidentit Joe Biden, ka deklaruar se nuk ka një çështje të vetme që po e bllokon Ballkanin Perëndimor se sa dështimi për normalizim të marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë. Nën kujdesin e kësaj administrate, protestat e dhunshme në veritë Kosovës kërcënuan eskalimin që mund të kishte përfshirë të rajonin. Qasja aktuale e SBA-s po dështon për të mbajtur larg tensionet etnike dhe të paqëndrueshmërinë, deklaroi Republikani Kean duke drejtuar fjalë të ashpra dhe për kryeministrin e Kosovës Albin Kurti. Veprimet e pakoordinuara të kryeministrit Kosovës Kurti duke përdorur forcat policore të Kosovës për të vendosur kryebashkiakët lokal ishin të pakujdesshme dhe destabilizuese, tha Kean. Por ai pati kritika edhe ndaj serve të cilës shkaktuan dhunë të paparë ndaj KFOR-it javë më parë, duke kërkuar që të dënohet çfarë do roli që Serbia ka luajtur në këtë ngjarje huligane. Megjithatë, dhuna e protestuesve serb që çojnë në lëndimin e disa dhjetra ushtarëve të KFOR-it duhet të dënohet gjithashtu, siç duhet të dënohet edhe çdo rol direkt apo indirekt që ka luajtur Beogradi për t'i organizuar dhe për t'i armatosur ata protestues. Jam i shqetësuar që kjo administratë s'po flet qartë për këtë të fundit, tha kongresmeni republikan. Zëvendës kryeministri i Kosovës Besnik Bislimi ka folur për planin e sekuencimit për zbatimin e marrëveshjes së orit. Ai ka thënë se Kosova është e brengosur me draftet që deri tani janë paraqitur nga emisari Miroslav Lajçak, meqë sipas Bislimit plani i Lajçakt është selektiv dhe lë anash disa pjesë të rëndësishme të marrëveshjes bazike. Zëvendës kryeministri i Kosovës ka thënë se plani i Lajçak ju kushton vëmendje kërkesave të Serbisë dhe nuk garanton zbatimin e plotë të marrëveshjes. Është e panevojshme të punohet edhe më tej në konkretizimin e disa dokumentave për të siguruar zbatimin e plot të marrëveshjes bazike. Tema e parë që kemi është plani sekuencimit. Në draftin e fundit paraqitur nga emisari Lajçak, në mënyrë të njëanshme, ju kushtohet më shumë vëmendje kërkesave dhe preferencave të Serbisë, deklaroi Besnik Bislimi. Tensionet në veri kanë ndarë mendime se vetëm Kosova po kërcënohet me sankcione, kurse Serbia po amnistohet, por ka patur edhe të tjerë që e kanë parë Kosovën si shkaktare të tensioneve. Kush ku ka gabuar dhe kush duhet të sankcionohet? Për këtë ka folur eksperti çështjeve të Ballkanit Perëndimor, njerësh profesori amerikan Alon Ben Meir. Sipas tij, refuzimi i kryeministrit Albin Kurti për të zbatuar asociacionin, për të cilin në shërën dakord disa vite më parë, padyshim që i vuri barrën Kosovës, dhe duke pasur parasysh se BE-ja dhe SBA-ja janë garantuesit e sigurisë kombëtare dhe pavarësisë së Kosovës, ata mendojnë fuqishëm se Kurti duhet ta kishte zbatuar marrëveshjen që kur mori pushtetin. Ata kanë të drejtë të kërkojnë që ai të përmbahet të gjitha marrëveshjeve, sepse çdo tension i krijuar si rezultati pohimit të këtij padrejt pushtetit, i cili nuk është në përputhje me marrëveshjen e bërë, me ndërmjetësinë dhe mbështetjen e tyre, i detyron ata të ndërhyjnë siç e kemi parë muajt e fundit. Kjo është arsyeja pse ata kanë ndërmarr veprime, duke përpirë dhe sankcione, gjë që është në përputhje me atë çka e konsiderojnë të nevojshme për të rivendosur qetësinë, e cila gjithashtu është e dobishme për Prishtinën po aq. Publicisti dhe përfaqësuesi diasporës shqiptare në Britaninë e Madhe, Milaim Nela, vlerëson se marrëveshja e orit nuk mund të konsiderohet si marrëveshje, përsa kohë që nuk është nënshkruar nga asnjëra palë. Ai është shprehur se pika e parë dhe panegocueshme e marrëveshjes duhet të ishte njohja reciproke, dhe më pas mund të diskutoheshin të drejtat e pakicave në dy vendet. Vučić përkundër Albin Kurtit, që shprehu vullnetin për nënshkrimin e draftit qartazi dhe prerazi, tha që nuk do ta nënshkruante atë. Ajo që intereson atij nga gjithë marrëveshje ishte pika e asociacionit apo mini Republika Srpska, theksoi Nela, duke shtuar se kupton hezitimin e qeverisë Kosovës për asociacionin, pasi Serbia po kërkon atë që e kanë pranuar Hashim Thaçi dhe Isa Mustafa. Serbia do entitet më vete për serbët e Kosovës dhe drejta saj do e shtyj politikën e vetë shkatëruese, deklaroi publicisti Nela, duke përfunduar se e sheh shumë problematik epilogun e dialogut Kosovë-Serbi, pasi është i vendosur në shina të gabuara duke favorizuar Serbinë. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Stoltenberg, pas takimit me presidentin serb Aleksandar Vučić, ka thënë se është shumë e rëndësishme që të ulet tensionet në Kosovë dhe që të dyja palët të përmbahen nga dhuna. Ai ka rikujtuar gjithashtu që NATO-ja ka arritur prezencën e misionit të saj në Kosovë,
kfor për shkak të tensioneve të fundit në veri. Nga ana tjetër, presidenti Serbis ka thënë se shumë i shqetësuar rreth zhvillimeve të fundit në Kosovë dhe i ka kërkuar NATO-s që përmes kforit t'i ofrojë siguri për serbet që jetojnë aty. Sipas tij, Beogradi beson që ato që i ka cilësuar si veprime të papërgjeshme të qeverisë së Kosovës janë arsyeja kryesore e zhvillimeve të fundit. Eksperti i çështjeve të Ballkanit Perëndimor, një herë profesor amerikan Alon Ben Meir, thotë se zvoglimi pranisë së policisë dhe caktimi i zgjedhjeve të reja në veri të Kosovës janë gjërat e duhura nga ana e qeverisë së Kosovës. Sipas tij, mbajtja e zgjedhjeve të reja me pjesëmarrjen e plotë të serbëve etnik do ta bëjë të nevojshëm zbatimin e asociacionit që ishte pajtuar Kosova disa vite më parë. Meir, duke folur rreth zhvillimeve të fundit në veri dhe marrëveshjes së Kosovës me Bashkimin Evropian për deeskalim, e konsideron asociacionin zgjidhje, mirë po si pastia i duhet bëhet në bashkëpunim të plotë edhe me mbështetjen e SBA-s dhe BE-s, edhe këtat fondit të jenë vigilent në mbikëqyrjen e zbatimit të saj. Krye negociatori Kosovës Besnik Bislimi, pas përfundimit të raundit të dialogut në Bruxelles, ka thënë se janë të habitur që përfarsusi i lartë i Bashkimit Evropian ende nuk ka kërkuar që Kosovës të hiqen masat ndëshkuese. Në Bratislavë kemi rënë dakord që quhet aranzhimet mes Kosovës dhe BE-s për implementimin e qëndrimit 27 vendeve antare të BE-s. Rrjedhimisht, titulli i asaj marrëveshje tregon që dakordimi ka të bëjë me zbatimin e kërkesave të BE-s dhe i përgjigjet kërkesave të saj. Për ne ka qenë e qartë se kjo është rruga për heqjen e masave ndëshkuese ndaj Kosovës dhe është habi që pavarësisht se kanë kaluar 8 ditë pas dakordimit në Bratislavë, ende nuk kemi një letër shpjeguese që kërkon heqjen e masave nga ana e Komisionit dhe Bashkimit Evropian. Ka thënë Bislimi dhe teksa shtoi: "Nuk mund të them se i kemi zbatuar të gjitha masat, sepse një nga masat është edhe mbajtja e zgjedhjeve, por ne kemi treguar rrugën që çon normalizimin e situatës, e mungesa e kësaj rruge ka qenë projekti BE-s për vendosjen e masave ndëshkuese. Tani gjetja rrugës nuk kupton edhe instrumentin apo mekanizmin për heqjen e masave ndëshkuese."